Apple sapo lançoi 4 telefonet e saj më të rinj. This is iPhone 13. iPhone 13 mini, iPhone 13, iPhone 13 Pro dhe iPhone 13 Pro Max. Qinqesojnë fix po si 12-ta, 12 Pro Mini, Pro-ja, Pro Max-i e gjithë iPhone-at e tjerë që Apple i ka bërë. Një njëri normal nga jashtë nuk do e bëjë dot kur diferencen. iPhone 13-ta Pro apo iPhone 13-ta? iPhone 13-ta ka 3 kamera nga 12 megapiksel. Mini dhe 13-ta i thjesht ka nga 2, ku në ndryshim nga 12-ta i vjetër, dhe më tashme i vjetër, kanë diferencë me milimetra madhësitë e kamerave, shumë pak. Por këto kamera kanë disa ndryshime thelbësore, si pas iPhone-it. Tani ju mund të bëni këtë efektin që quhet shift focus, me siguri e keni parë nëpër filma, por nuk e dini që ky efekt është kaq thelbësor. Apple pretendon se njerëzit do e blejnë iPhone-in e ri për këtë gjë, sepse ju duhet për shembull kur bëni filma dhe bëni gjëra sinematike të hynë shumë në punë, është diçka e lezetshme. Por sa 1% prej jush bëjnë filma dhe mundohen të kapin gjëra sinematike me telefon? Ose sa prej jush janë krijues dhe e përdorin telefonin e tyre për kamerë kryesore? Ku do i hyjë në punë një efekt i tillë? 1%. Po, aq, sepse shumë pak veta realisht e përdorin telefonin e tyre për kamerë kryesore. Zakonisht e përdorin ata që nuk kanë bler akoma një kamerë dhe e mbajnë derisa të blejnë një kamerë. Të tjerët ose bëjnë njerëzit normal, domethënë si unë dhe ti, vetëm bëjnë një video maksimumi për story me iPhone ose bëjnë selfies, bëjnë dhe foto, por nuk e përdorin për të bërë filma dhe për të bërë video cinematic. Vetëm në YouTube i shifni këto gjëra që ata i testojnë telefonat. Në jetën reale shumë pak veta, domethënë unë jam munduar në fillimet e mia, por sa video mund të bësh? Mund të bësh 3 video, të blesh një telefon aq strength për ta përdorur për të bërë 3 video, ose ka dhe vlogera, domethënë që zakonisht ndonjëherë përdorin iPhone-in e tyre sepse është më i thjeshtë për t'u përdorur dhe për t'u mbajtur në dorë, por kanë dhe kamera dhe nuk e përdorin për kamera kryesore. Dhe kur e bëjnë ato e përdorin për selfie camera, nuk e përdorin për gjë tjetër, sepse është mirë kur ti filmon veten, të kap dhe zërin njësoj si ishte ti jesh mbrapa dhe para kamerës. Pra, ajo për çfarë iPhone 13 apo mburret se do e shesë telefonin e vet, nuk i hyn kujt në punë. Interesante. Samsung Note 9 AIMI 2018 se ka po të njëjtin efekt dhe nëse më pyesni se sa herë kam përdorur si gjetë sepse është tek Pro Camera, as edhe një herë. Nuk më hyn kurrë në punë sepse unë që jam krijues kam lërë kamera dhe e përdor atë për të bërë gjëra. Nuk pres që këto gjëra ti bëj më me telefon, sidomos filma dhe gjëra shumë cinematic. Gjithsesi, kjo gjë ka qenë te tërë telefonat e tjerë Android, si Xiaomi ose Samsungu, tek Pro Camera një efekt i tillë ekzistonte, nuk është se u shpik tani. iPhone-i në ndryshim nga këta ka bërë këtë që e ka bërë disi inteligjente dhe jo komplet manuale, por që prap është një efekti që nuk është se do e përdori kush në jetën reale. Ndryshim tjetër që iPhone 13 do ketë nga gjithë iPhone-at e tjerë është që do bëjë 3x zoom në krahasim me 2x që kanë bërë direkt iPhone-at e tjerë. Normalisht edhe rezolucioni videos ka ndryshuar në këtë iPhone, pasi tani ju mund të filmoni në ProRes. Është një format kamere i cili xhiron në ngjyra shumë të ulta dhe të lë shumë vend kur ti editon videon që të shtosh sa më shumë ngjyra dhe të luash sa më shumë me to. E kuptoj, janë munduar ta shesin sa më shumë këtë produkte krijuesi. Por shumica e njerëzve që kanë iPhone nuk janë tërë krijues, janë thjesht njerëz që i duhet një telefon për të kapur video dhe foto me cilësi të mirë dhe kaq mjafton. Ndryshimet thelbësore vijnë edhe për sa i përket karikimit. Tashmë iPhone 13 nuk do ketë më fish karikimi, kështu që urime dhe për ju që doni të karikoni telefonin tuaj për shembull në lokal ose në restorant ku mund të jeni jashtë dhe t'ju mbarojë bateria, nuk do e keni më këtë mundësi. Ose duhet të merrni karikusin wireless me vete dhe do dukeni kështu. Por mendoj se ky problem nuk është vetëm për ata që i fikë telefoni rrugës, po ata për shembull që duan të luajnë me iPhone dhe duan të luajnë gjatë karikimit. Si bëhet domethënë? Si dreqin do luajnë, apo do marrin dhe karikusin me vete dhe do e mbajnë kështu? Nëse, një lajm i mirë është më në fund nga iPhone 13-a, i vun ekranin 120Hz që shumë veta ja kishin kërkuar, që ekziston edhe në telefonat 200 ca mijë lekë si Poco dhe shumë telefonat e tjerë. Është një gjë thelbësore që tërë telefonat e rinj, nëse duan të jenë flagship phone që të jenë më të mirë, duhet ta kenë. Dhe më në fund iPhone-i dhe e futi, kështu që bravo. Gjë tjetër e mirë për shembull për iPhone 13-ën është chip i ri, që ata thonë çdo vit që kemi nxjerr teknologjinë më të fundit dhe që si ky chip nuk keni parë asnjëherë tjetër. It's the fastest CPU in any smartphone. Normalisht dhe logjikisht nuk kanë parë asnjë gjë tjetër, se po të kishin parë nuk do quhej chip i ri, por do quhej diçka e kopjuar. Por që kjo nuk do të thotë, edhe pse ata thonë që është më i miri nga të gjithë, nuk do të thotë që ai është më i miri nga të gjithë. Varet. Do testuar. Njerëzit normal përsëri, Bionic 15-ën dhe Bionic 14-ën, çfarë do lloj chipi nga këta të dy të ketë iPhone-i brenda? Kurr, po kurr nuk do e vënë dot të re, për faktin sepse asnjëri nga ata nuk ngec,
Të dy kanë super performancë. I vetmi rast ku ju do e vini re është nëse humni në mes të shkretëtirës dhe aty nuk ka asnjë lloj vale, bën të mundur që ju të lidheni me satelitët Leo dhe të mos humni dhe të vdisni aty në mes të shkretëtirës, merrni këtë telefon dhe vit ju shpëtoi. Është i vetmi rast ku ju hyn në punë. Dhe kjo gjë nuk dihet nëse do ofrohet si opsion me lekë për të bërë lidhjen me satelitët Leo ose jo. Me qira fjalë tek lekët, çmimet e iPhone-it gjithmonë janë pothuajse njësoj si ishin në 90. iPhone 13 mini do jetë $700 në Amerikë, se këtu në Shqipëri ose në Europë do jetë normalisht më shumë. iPhone 13 do jetë $800, $1000 për iPhone 13 Pro dhe $1100 për iPhone 13 Pro Max, që mbanë dhe më shumë bateri normalisht. Dhe është dhe më i masi plazmë. Tani, aja vlen apo jo ta updatoni iPhone 11 tuaj ose iPhone 12 ose dhe iPhone X-in tuaj në këtë telefon dhe të merrni iPhone 13? Normalisht jo, sepse e para gjë është duhet blini fish karikimi me wireless që ta karikoni dhe direkt jeni minus ca lek që do i shtoni, dhe ato gjëra që do ju ofrohen nga ky iPhone 13 nuk është se do ju bëjnë ndonjë diferencë të madhe në përditshmërinë tuaj, nëse përdorni telefonin vetëm për foto dhe gjëra normale që bëjnë njerëzit normal me telefonin ose Instagram ose YouTube, nuk keni për ta bërë dot kurrë diferencën. Ndërsa ju që keni lekët e babit dhe nuk është se ju ha shumë për ta blerë një telefon të tillë, lejeni harxhojeni sa lekë më shumë. Nuk është se shokët tuaj do e vënë rep kur ti pirdheni për atë telefon, por që ju mund të hyni aty te settings dhe ta tregoni që është iPhone 13 dhe nuk është iPhone 12, sepse diferenca jashtme është 0. Po, do jetë më i lehtë, kështu që mund ngjaj si kinez, por që nice, kjo ishte video edhe për sot. Bashkëngushim në një tjetër video. Mos harroni të bëni komente aty poshtë, pasi komenti më i bukur fiton shout out falas. Dhe gjithashtu, nëse është me më shumë like, së shpejti do vi një video pas kësaj shumë speciale. Shpresoj që të vi pas kësaj direkt, pasi po mundohem ta editoj dhe të fus sa më shumë editim aty. Një video që s'e keni parë kurrë në YouTube-in shqiptar në atë till format, kështu që ndizni butonin aty të ziles, bëni subscribe, bëni like sa video, shpërndajte te një shok, bashkë do shihemi herën tjetër. Deri atëherë, mirëmbëçi. Peace out. Prova. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhën në videon tim të radhës. Pretendon tani se iPhone pretendon tani se ky iPhone pretendon tani se do e shesë telefonin e ri. iPhone Apple